Krahas punës për përmirësimin e infrastrukturës rrugore në Ndrojgj, Bashkia e Tiranës po punon edhe për rikonstruksionin e shkollës në mënyrë që fëmijët kur të kthehen në shtator të gjejnë një shkollë të re me kushte më të mira. Kreu i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj tha se me rritjen e numrit të klasave, fëmijët e Ndrojgjit nuk do të jenë më të detyruar që të shkojnë në Tiranë për të ndjekur shkollën. Është një kënaqësi e jashtëzakonshme të rikthesh në Ndrojgj, të shkosh që tani kanteri i radhës nuk është një rrugë, por është një shkollë. Edhe gjithashtu shkolla është një rrugë, por është një rrugë për dije dhe një rrugë për prosperitet për gjithë të komunitet. Për 270 fëmijë që janë dhënë në shkollën nëntëvjeçare, shkolla e vjetër e Ndrojgjit, dhe që ndoshta që në kohën e gjyshërve të tyre s'është vendor, sot kemi një lajm të mirë, jo vetëm po rikonstruktohet shkolla e vjetër, jo vetëm po rikonstruktohet çatia, klasat ekzistuese, shkallët, sistemi i ngrojes, nyjet higjienosanitare, banjot, dushet e reja, po kemi edhe një shtesë. Pra shkolla shtohet me 1/3 e hapësirës vetë që asnjë fëmijë asi djalës e vajzë Ndrojgjit mos detyrohet të shkojë në Tiranë apo të shkojë në shkolla të tjera. Shkolla e re sipas Veliaj do të shërbejë edhe si një qendër komunitare pas përfundimit të mësimit, duke i dhënë një alternativë të re orëve të lira të rinjve të zonës. Me zipres që edhe me fushat e reja jo vetëm shkolla të përfitojë, por sigurisht edhe komuniteti. Janë djemtë dhe vajzat e shkollës që do ta shijojnë paradite, janë vëllezërit dhe motrat e tyre më të rritur apo familjarët e tyre që do ta shijojnë mbas ditë. Është mënyra më e mirë për ta trajtuar shkollën si një hapësirë komunitare. Kriu i bashkisë ka siguruar se cilësia punimeve do të jetë e njëjtë si në qendër ashtu edhe në zonat rurale. Pak ditë më parë kriu i bashkisë mori pjesë në inaugurimin e rrugëve të Ndrojgjit.